Ti shkodër sot këndoj, ku bërbyla ca në mara, ku dhe hana bëhet të zoj, e shon lezen piro zap. Për ti shkodër sot këndoj, ku bërbyla ca në mara, ku dhe hana bëhet të zoj, e shon lezen piro. Mirë se keni ardhur në sofrën shkodrane. Aktivitet tradicional për artista shkodran. Mirëmbrëma të gjithëve dhe gëzuar vitin e ri 2017. Gëzuar. Përshëndetjet më të ngrohta dhe urimet më të përzemërta nga sofra shkodrane. Sofër e cila ka për realizues Shoqatën Kulturore Artistike Jehona e Shkodrës me producent zotin Xhelal Halili. Duke e uruar për kontributin e ti në 16 edicione të sofrës shkodrane, falenderoj me gjithë zemër dhe televizionin shqiptar. Star Plus Televizion të qytetit ton, të cilët me punën, me ndihmën e tyre, kujdesin e tyre, bëjnë që me shumë profesionalizëm ta paraqesin këtë event të mrekullueshëm para jush, të dashur spektator që na ndiqni nëpërmjet ekranit. Urime, urimet më të mira nga zemra. Në këtë natë ka qenë bukur të vitit të ri, vin me urimet e tyre edhe artistët tonë shkodran. I mirëpresim. Mjeshtri Mall Gzim Kruja. Hajde Gzim, hajde. Një mikrofon. Mirëmbrëma, e mirë se keni ardhur në sofrën shkodrane. Unë si Gzim ju përshëndes tonëve. Dua që të përshëndes gratë shqiptare, mos e qani kokën fare. Po jo them në gjuhën letrare, dhuna për gra, mos gaboni që për të zotë keni punë me mu. Se mu ma ka njitë amiku i grave, ani unë që vdes për gra. Ju betohem ju du, se mas me ju padash ju si që mardu. E kam edhe i fjallë bukur për vlazën shkodrën. Ej, një gjoni me vëmendje se që a thëtë Gzim Kruja se gjurë me kuja. Burrat lodhen kotë poshtë për vjetë, po pa gratë i tyne nuk kanë jetë. E drejtë. Mjeshtri i Mallë Zef Deda. Dashur motra vëzën, me emocion e kam dalë para jush, për urimin e kam dveçant. Uroj me gjithë zemër, forësat tona të armatosëna antarët e NATO-s, suksese! Gjuar vitin e ri, pashin fat! Aktorja e mirë njohur, Dramë Xhaj. Për të gjithë mësuesit, nxënësit, profesorët dhe studentët shqiptar, gëzuar dhe vetëm suksese. Anton Krosaj.
Unë sonde do me përshnet shofera, karrociera, berbera, guzhinjera, kamariera, banakiera. Gëzuar vitin e ri! Muhamet Çekini! Mi emrama gjithve, gëzuara për shumë vjet, unë du me përshëndet gjithë bashkat dhëtare tanë, ku të që janë në përbot, urime gëzuar! Posta! Posta! Posta shqiptare! Rov posta shqiptare! Kartolina! Tashe karavën, gzim kruja, mjeshtri ima! Po ka matë kartunin, se e duhet me lezu. Për hashash, jena ngarë, prodhimet larta të bujqis, 200 kintal për hektar, ja kalojmë dhe Kolumbis. Muhamet Çekini! Sa bukur është Shqipëria, veç e dupë si skraj ka me. Ka raposht ekonomia i gjithë popli ty majtë djetë. Anton Krosaj! E pra, se nuk di me lezu mirë, ku e kam kartulinën. E pra. Dhe një gjithë lirë mirë në dëshme lezu. Që kemë i di që kegi, no da? Që ime vrasje dhe e qenë në honë, s'po në rrimë shpirë dhe i qenë, të po asigur një në detonë, po në shkojnë në portë të tëtë. Edhe Zef Deda! Falem nërës, Pascal dhe Kantorin. Parlamenti me buboqa, që në abonë e shpirë të në gropë, ashtë i mushën me rrugaca, nuk ka burë që hinë në Europë. Aji! Parlamenti! Parlamenti! O, zëtë që flasin bukur parlamentarë! A ki po në televizor mërë kur dalin mërë? A ki po sa bukur flasin? O, zëtë që adojnë këtë popu! Flasin shumë bukur për adhëvën! Ne kena emitusin tonë, Zef Deda, i cili dhëtë në emitojnë parlamentarë tonë. Apo ja? Tjelojnë. Urdoni. Parlamentarët kur flasim për rritje rrogash. Parlamentarët kur flasim me zëllë të malë, për nuk e ka një denë se që a thojnë. Parlamentarët, kur flasin si matë zëtë, e për mi ta nuk del kërkush. O shoku jem, i ke kalu e me zjerit tëmë. Parlamentarët, kur flasin si që thot kryetari, dhe nuk i lvizin as pik as presje. Miau, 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 miau. Parlamentarët kur bëjnë shamat dhe tullin parlamentin. Rau, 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 rau,
Rau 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 rau. Dhe tani, për të na krijuar një atmosferë sa më të ngrohtë, festive dhe të hareshme, do të ftojmë një këngëtar të mrekullueshëm të këngës popullore dhe qytetare shkodrane, mjeshtrin e madh Bujar Qamili. Mirë se keni ardhur në sofrën shkodrane dhe besoj se sot do të kalojmë më të vërtet bukur. Gëzuar të gjithë. Do këndojmë një këngë cila është mjaft e njohur për të gjithë ju. Refrenin do ta këndojmë të gjithë bashkë, sepse është këngë që e meriton ta hapim sonte sofrën shkodranë. Shëtit për valen kote, li prek lule gjithë me do. Veç një kosht ma të bukërin shkote, ty të gjitha lule bo. Je e vogel, por je plon, ti të kërkoju tash sa mo. Tash sa mo të në ty të kërkoj, zim me ty jetën të shoj. Bukrën stin pranderes, pashmat bukrin dradofin. Mos ja fale shkujtjeren, se për mu vetëm keqin. Je e vogel, por je plon, ti të kërkoju tash sa mo. Tash sa mo të në ty të kërkoj, këzim me ty jetën të shoj. Sa gjëna, ku përshkan kë sonte natë festet me këtë punur mu. Kjo është i vetë. Ja maj mu nuk gladek është mu maj. Pa qa është kja punur? Mi gladek i shuku të temë Greqi e oma. E kvalon me gujnë me varros Greqi, kunurat i denë për i Shqipnijet. E shkreta, e shkreta. Bukur bëllë, ja pas ke vu, pa vetëm i e shilmer për ti. Ti kishe vua dhe nej lule në për te, kjo është edhe ori ashu, artificiale t'ja kishe bo. Ja, nuk i preferojnë Greqi artificiale, heq. Oh? Ma jun kam halë sot dalë dhe në Greqi, se masa në e zbukëraj unë. Oh? Shive, he? Shive. Qap, pritë të zë, qa kja mërë, po kja pësho ka ronë fërtë mërë. 20 kile, 20 cokë, po 20 kile, bojnë 400 kile, kanobi sativa. Qanën krytëton, ditën, telefon, telefon. A fu se s'kena pun tjera vetë me folën telefon. Rëtë e zëtë rëzikun. S'kam bo, jam bo a folë. He më? He bur. Qa ke më? Qa ke më që po vjenë shpetë të? Qa ke? Aman marbur. O zëtë marbur, si kam pështu zëtë. Unë isha të jetës për bukuri, po, në punë teme, po, bilen vijat bardha të zbatua dhe regulloren mërbur, po, kur për të më vjen një idiot me makinë tonë shpejtë, po, i të për para, për qimet flokot kam pështu, po më shtype me mytë deku. Gjithmoni len punë për gjysti, nuk i kryn të në fundë.
Hajde mërë ma gjithmonë ti me humër. Ec me Lenat Muhabet. Qa kete? Lenat Muhabet. O burë. Am dan fart. Prit e zëtë rëzikun am dan fart. Po ti si s'du fart me? Am ke shpirt. Po ti un shpirt ty. Un vdes me. Un shmenë më stet. Am ke loqk. Po ti un shmenë më stet mo. Qa den? Am dush si zeme. Po ti pa më shpirt, unë dhe më shmenëm, les me shpërdy. A da bëj i pytje. He, vazhda. Prit e zët. Po. Gurit e malit. Po më i vazhda. Me ba me dekun. A ishe martu ma. Po ta shin ma rizdin që ban njëri, po në ishë. Po që ke, që ke son, që janë të mua bete son. Pse më i gru, pse? Në gja, përveç se gruja jote, që kishe pas qefër, qef ti, me kënë tjetër unë për ty. Ti me kënë për mu tjetëra? Kisha dosht me kënë ti kalendar. Kalendar? Po. Për që kalendar më? Po se të në rej për shdo vitë. U ti ma marrë shtonë të keqen ma marrë. Se pa e gjenë ti ma të mirë se mu. Jo me shpirë, pa dhizja këtu. Ndizja ta morë shatë kesin, du me shku me pushu pak, se kam seancë plenare në 4. Pa nëj përshkoj pak se grupi parlamentar më ka caktu mu si deputet për me mojt një fjallim aty në parlament. Hajtë zemër të ashtë, mësëm të razo, he? Po marak, mëski, marak, heqë, po marak, se... Alo? Pas kalon telefonin dridhje kë. Alo? Alo urna? Familja e deputetit? Po si urna në Zoja, Zëjush, Kushjeti, urna qa kishit? Ashtë deputeti aty të lutem? Po në shpi ashtë, po kushjeni jo të lutem? Jam një shoqja e deputetit. Shoqja deputetit? Po mirë, cila shoqje jeni ju Zoj? Një shoqe, bile ma mirë me thanë një mike deputetit. U, edhe mike, bile. Po mira, kini e me një se unë janë një të gjitha shokët edhe shoqet e deputetit. Ah, nuk karën si e më riport lute, ma nëzirë pak në telefon. Ma nëzirë pak në telefon? Po mirë me pëmë thuj i herë, ku e ke njofti deputetin, a ko mundësi me më thanë? Ah, ku e kam njoft, ka shumë ko që e kam njoft. Po kur majtës, is njëf kam unë ty? Kemi qenë bashk në universitet. Në universitet ti me deputetin? Po. Pa ti keke e po aftyrë, pa ti keke kokëra rëndësakes. Pa burë jem vetëm 8 vjeqare në kopë, që po. Më falë, zotni. Urna, urna. Du me të dhënë një lejmë gëzushëm. Du me të dhënë një lejmë gëzushëm? Po, unë jam i dashuru me vajzën tuj. Jo, mërë. Sa këtë zimtuar ti, mërë? Po. Po që i shkurë mërë dashurën vajzën të me ti? Kam 3 muaj që e dashurëj mërzisht. Jo. Po jo, dënë dy? Aja shmendërisht? Po që kujtë dënë dy? Se jam ma që i djetën sa me të dhonë vajzën e vetëme që i ka me të dhonë dyja? Po të keme ma dhonë, mërë bu... Po të unë s'ka me të dhonë edhe pik. Po të keme ma dhonë edhe dy pika. Unë s'ka me të dhonë, po të thëmë edhe pik. Po të i se din që të bëjse? Mu? Po që më bëndi mërë? Po se din pra që të bëj? Po që më bëndi mërë? Po nuk e din mërë që të bëj? Po që më bëndi mërë? Edhe 6 muaj, unë të bëj gjysh. E presim skenë po me këto ovacione, alegrije dhe dashamirësi, prek mrishaje! Oh!
kanë ndërru me pjesëmarrjen. Prej nga jugu i Shqipnisë kanë ardhur artistat të mrekullueshëm. Mjeshtrat vaj. Parodistat e Vlonës. Mi mbrëma gjithë. Jurojmë gëzuar, kalofshin sa më bukur. Ndihemi, sinqerisht ndihemi shumë të nderuar dhe respektuar. Faleminderit organizatorëve dhe natyrisht bëhemi xheloz që Shkodra gjithmonë qëndron në këto maja, në këto organizime të shkëlqyera. Bravo, i lumt të gjithë. Ja bëhet shumë vëllezër, si jeni një gëzuar ju, luntëve, hani e pini si mushka, të rini rehat ju tani. Unë vi që nga Vlora për të gjetur një vend pune këtu në mes të Shkodrës, se e di që tërë ju jeni për punëra. Allah ja u bëf zoti vallai, unë i shketi kush ka në një vend pune këtu. Kush këj zoti këti hoteli të Ramanën të më marri pastrusa, qa ti doj qefi atia, kush të i? Gjelali, ja këtu këtu e këtu. O Gjelali, ku je vla? Mere, ku va Gjelali, ja, ta marë Gjelali. Ka i për Gjelali. Êshtë punëtori i masë shumë këtë? O, sa punon këtë? E, ma e re, mora vesh tani, ku e? Atere, mimi, të të marri zotin do saj në parlament, mere të keqe faj, mere. Qa të për në parlament, në rrë dhe mama me se i keni rogat e ulta ju. Po, du ke surat për parlament, je luma. Ama jo, ti ngele rrugve. A, u bëf të dreqë. Po qa petë shu, ku do mbytëm jure? A, mani e shokni. E, qa ke? Po, ku shka noj lek se kemi mbetur pa brek? Oho, kjo që nga mkeq nga unë fare luma. Së bëj, ja filova dhe unë këtë punë, po, hajde. Qa pune, vla, qa pune? Në këqë, shkjo puna ime. Po qa është në këqë, janje? Në kërkim gjindarkave. Po, erde. Njëftë, përste, njëftë. Së gjithë e kjo, jo, s'ti jep njeri. Kësa i thonë fukara lëk, maskara lëk i thonë kësaj. Kush e shpiku këtë fukara lëku në Ramani? Bëf të dreq me gjithë fukara lëk. Par fëria si përre, na unë gjithë na ku bëfer. Jemi njerëzit më pavrer, kemi betur si të vjer. Prej këtë por si majmun, zepër zepë të gjej më pun. Gja e gjëri masim rrugët, po të koti prej më lungët. Varfëri, varfëri, moj me guzure. Unë stëde, unë stëde, shati më zure. Varfëri, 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 moj me guzure. Shrohe ha, shrohe ha, shrohe ha, vetëm fasule. Rët, naj, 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 naj. Rët, naj, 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 naj. Qmimin ngrien lartë më lartë, s'kemi drita asë në darkë. Si ti mbajmë nga drite hënës, kemi bajtur në të sëmës. Ajo varfëri e shtetë, nuk im si gërpulla vetë. Kriza edhe varfëria, jam durat nga qeveria. Qeveri, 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 pa që me lule. Varfërin, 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 fina i drure. Varfëri, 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 që s'na u shkule. Qeveri, qeveri, shkule, gule, gule, staj i shkule. Rof Qerevia! Të rojmë ne pa, ata. E, të në lënë nga pas në i shala. Gjitha qeverinë, së pun kanë me ne. Atë pun kanë me ne. Pa mirë, vëlezër, ku do mbytëm me këtë fukaralës që ka plasu në mes të sheshit, ore? Qatë do bëjmë në tani? Ore, mirë ju, po unë që desha që era nga fshatin në qytetë. Unë kam dhe tokat e ti meti atie, që ku mbilja në një dhe që ku eshisja në qytetë. Qa, ore? Qa, kje të ere? Kje toka në fshatë? Ere. E bretë në qytetë për punë? Ere. Hu, të hëngër du se lalës, djove, djove, athoj. O, idiot, po me gjitha të pasuri, e ke ati e leku në pasurin. Do vini me mua lartë në fshat juve? Vim, po. Qa do bim një në fshatin tëndë?
Po ja do tu, ja. Po do na bësh ndonjë lop në hell. Jo, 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 do. Po çfarë do bëjmë? Jo, do punoni atje, do doja po farën ta mbillni, vadisni, prashisni, uisni dhe në fund do ta shisni. Po ma faqet. Po ti rrofë. Do mbjellim domate, piperka, qep, fasule, bamje, e bëjmë të punë, e bëjmë. Hajde këtura, qif. E po rrogën sa do na japësh, usta. A, të shkretët në kiko kënë, ala vetë. Ashti, po a e tërë vëllaj tashur. Po ti do nga mazë punë. Kiko, në fshatin tim juve, u thashmë do mbilni, do mbilni ashash. Ashash, qa do mbilni? Ashash, ore. Iko rëtë dreqo. Iko rëtë dreqo. Iko vetë për mua betë atatë të tjerë. Iko në njerë e ata shite. Qa ashash? Të rëndë sa marin, qa të më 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 Me këtë punë i thua fukarallëku ti ik pirdhu, ku të kam parë? Jo, më me në qaf ma ta gjithi, qaf e të qaf. Ikare, ikte, mërdo. Ja, fshati im, ja. Ja, duka gjini, shikojës, ja, mashallah, të keqës. Ose, fshati bukur, shikojës, gjini, ore, e? Shikojën atë jeshi lëku, të shikojës. Jo, këtu prit një, prit. Po dal, ku i ke toka ti njerë, pastaj. Po toka te, jeshi lëku atje, dhe shkojës, ja, ishe, ashashi. Ato pëmët, ato pëmët, jeshi Se ti më marrën në qafë mua. Ika drejq. Ajte më gjeni ma shash më themo. Unë apo kë? E ti pashme atë. Rria rritë. Ku ta le gruanë në tani, rrugve ta le une. E syte tu që dalin dalë. Unë do i Pa pa le atë, për që jende paraja? Qa para? Lefta, lefta. Ata më shumë pa e kone mua. O të shisje në i kile nuk do fise këshu me në. A, su të, mirë thote. Ua, ore. E, Delor, ku jemi këtu? Ua, kjo që nga fshat turistik. Jo, jo, jo. Sytë e balit, urdo. E ku të shkjo vila të rekaqe, sa e bukur është kjo vila. O, budolla, kjo është burgu i ri, ore, nuk e shikon ti? është bërë në kujdesin e mbretërisë Hollandës, shikon që a kondita ke këtu. Qer, burgu është kjo? Ore, më mirë, këtu së sa jashtë. Po këtu do jemi si në kampëne, fut janë i këngja burra. Bavri burra, ka lezet përna në burgë. Këtu paska huje drita Nga premtuan rogë mujore A se kishim veta shnore Nuk nga bëhet për të dal Këtu ka dhe digital Më mirë brënda buke gjumë Se sa jashtë edhe pa pun Po e di drita shokë për të dal O ku të pytemi tani mor gjal O gjyshtja bëjmë Po jemi në hal Tani që dollëm do të vim për dal Jeni flori more ma
pande nga kemi dal. E, ju falem. Falem ne. Hajde, gëzuar të gjithë. Gëzuar festa Shkodra. Shiko. Jani të mrekullueshëm. Se po mgasmon dhe njerin thoshe mu aty të zoti ndosaj. O zoti ndosaj është ligjvënës, nuk është në pushtet, në qeveri lartë, arë bërë dhe. E, ba ta ligjvësë ta vënë, afri. Arë ne, shumë arë ne. Kënga qytetare Shkodrane është si një kala tjetër për qytetin tonë. Në themelet e kësaj kalaje të këngës Shkodrane, ka emra, ka gurë shumë të çmuar, si Marie Kraja, Lucie Miloti, Nahile Oxha, Klotilde Shantoja, Bik Noja, Shqyria Lushi, Ibrahim Tukiqi, Xhevdet Hafizi, e të tjerë e të tjerë. Vitet kalojnë, brezat ndrohen, dhe vinë për këngën Shkodrane të tjerë përfaqësues, mjaft të denjë për këtë këngë. Edhe sonte në mes tonë kemi shumë të tillë si Mjeshtri i Madh, Bujar Qamili, Mukades Çanga, gjithashtu dhe këngëtarja Adnan Bala, këngëtarja Klodia Navata dhe këngëtarja Mariana Begu. Por, unë do të ftoj tani para jush një këngëtare e cila këndon edhe këngën popullore qytetare Shkodrane, por ashtu edhe këngën e muzikës të lehtë, po aq bukur, të dyja. Para jush, Rezarta Smaja! Shkodër sot këndoj, po bëlbëla zanë marë.
Para se me fillu humor, kam në knasi dhe falenderoj Jelal Halilin, që është vetëmi njëri që për çdo vitri bën të tilla aktivitete, i dur të gjithë për te. Kurse sonde, kam vendosur me ju të reguja tri gjana të vogla, po kalulir, ju të lejt dini, po desha me ju kujtu për mas me harru. Ka shofera që kanë makinë, sa i gërset vjetan, fillë shkojnë me godit. Ja fillën dhima në komë, stomak, ty mohë, ma me shkojnë më shëru. Pra nej, aj që e dënë vedin, të arrujnë shnetin. Shkon janë i mu vizitu të doktori, ishte shnoshe, e shikon doktori, thët, ju kini kalu në obezitet, duhet me hangën let, a kupton? Po he, morë në doktori, që ka me bërë, ja, të lutëm shumë, duhet me pas kujdes, mas me hangën unërë, mishja, perime, salat, gjef, sa ba shumë gjef? Ikë, mas i mu i shkon të doktori, thët, he, anin vedin ma let, po, thët, veç më ke i marë në qaf, me ata gjef, që? Kam fillu mu shnëru si dhia. Mas dy të rritish për hongën a gjithë, kam me bon kokur dhia. O, ti haqa dush, hasiniri e jo si harush. Shko një tjetër pianec, një shtepi, bo më top, ti u marrë gojët, doktor, urna, e edhe me më taku me ty, pa folët që ke, unë doktor e pi rakil, bof mirë, ti po më thunë, bof mirë, gruafët zonë fytin. Po që ahin unë të grua jote, mëte, ti ban qatë dushit me pi. Ja, se ke ardhët, unë kam ardhët me të boj pytje. Për shamo, e marrë gotën e rakis, e qaj fëmë për i helë, pe gojsh. Kush kanë? I thë doktorin Bark. Në Bark, për në trutë mija që danë. Aha, në trutë dhe të pini shumë, pra nej, mas me pi, sa ma pak. A që am ka gjithë më doktor, edhe gruja për natë më dhe shpi, hajte i natë esëll, me ka e kema që shke esëll, bile i natë për në gjaj grunë, e thash grusë, sam të zdu me pi, sa hina në barë, të më shohet qeni më hanë dhamë. I thëtë po mimë që të hongri qeni, a më su, me ardeshëm, së mje fesëll e mu. Pa si me abo mërë doktor që më ka gjesë mundë me shku në shpi. Gruethët më shpi, që janë i ham pi. Atëherë, që me banë? Ati që banë, thëtë. O lena të rëki, o flej me qenin, o me gru në shpi. Fillë shkoni tjetër me cingaren në gojë, kja është kulmi. Edhe cingaren në vezi, thëtë doktore, e, thëtë, fike cingaren, në lojë duhoni. E fikë, që ke orë? Doktor, më t'i kolli, marova mërë dohan, dohan që më banë, mërë dohan, marova. E shikon doktori, ti zinë kretë në dropë më thëtë, ti i po blozën mërë, ti po me t'kap, me t'qu me kam për pjetë, me t'unë si shporeti, blozët. Pa që me banë, me ilonë dohanin, së mund t'alon shejtonin, banë qatë dush, ikë. Kur, papë me cingaren i deli shokë për barë, e shokë i thëtë, ha, për e t'i se le cingaren, pas kam si ilonë, të mësaj unë. E mërë cingaren, e venë mëra pa, 2 minuta moje. Mas 2 minuta është mërë e ere e të letë. A, fëtë ka kaka recete letë. Mas 3 disë të kohëllë, fëtë ha, a le duhonin, e kam lonë, po për ditë e blejka i paketë. Po pse, ma ka lonë kja, po ma ka mësu kja. Pra mej, këta ishin të të rjetë leta, aj që e dorë vedin të arrujnë shnedin. Ta shi, sot e kam knasi, të ftoj mesën time e nejdin, që është 4 vjeqe i ndëvërton me mu. Për sëri vazhdojnë, që është knasi të rritë me i majnë skinë, që në me i majnë ndurë, që ka nevoj shkodra për humorë. Mirë mrama të dashën spektatorë, kam knasin që për ju sanë të të bëj humorë. Gjyshin, s'kam nevoj mjë a prezentu, se njët nga gjithë ju. Gjysh, nga njërë bashkë, kina folë për kujshit, nga njërë për mësuset e mija,
kurse sante, ka marrë vetë kërku dhuratat e vitit të ri. E forca dush më shpjet, unë ty s'fali botën. Mem një gjumu, e len botën. Këtë dretë se bota silët, bota nuk ka rota. Mu nërë si makina, a përshem shoferët që ndu në sakatu. Po lënë marrë botën, lënë marrë botën silët, atë më e pjerë tjetër. Ka marrë me të kërku dhurata. A janë shkurta apo gjata? Ti më premta, e më thlipa. Kur t'kam thonja? A më thepa, tash më shika. Urna. Dhurata parë, është një iPhone 7, se të në shoqet e mija, i ka në përshpia. iPhone, pa më bombardon, a di që kushton. Mame, që duhet iPhone-i ty, me këta me holdi? Me ty. Me mu, dhe më t'aldi me mua. Unë për ditë isha më bojzat moshtome me iPhone veshë, t'u qeshë t'u gërëvesh, t'u i thonë papa, pa ve ku je ti. Parmaj, iPhone për t'u zbanë. O, gjësh, mas në bërtit, se halos t'i kam ju logaritë. Në gjadhe dhuratin e dytë, se ti mërë sytë. Ka shumë lirë, lëmaj që shka një herë. Ashtu? Nuk ka lërgë, dirë në Dubai. Qa fejnë Dubai? Ka ka si ako nga që i ka ga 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 gu gu gaj. Unë ty mund të qëjtë dherin ka laj. Shumë faleminis për duratën e dytë, pa një edhe duratën e tretë. I shodash më letë. Me ta mëna avshtirë, pa ti e gjushi mirë. Oh, shumë interes dojnë mesat. Gjush, si mesa mo dhe që jam, pa. Apo ma kalon shpinë e mërën tëmë. Se ta premtaj, budrumin ta shpatan shaj. Qa flet maj? Unë me fjetë budrum me shele me dru? Ku ka me shku? A keme me shku pa më qërë në dërë, ku të sam qenë? O gjysh, qa geti? Ta bëj me ngros, ta vej një shtrat, flej në rahat? E, sa her që t'vish në shpitone, do me thonë, ta shte unë, gërset e dira, tak, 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 qafte syni, dire në talë hop. Ja, ja, këtë dërat me në ru. Se te e një qëboni keni me mëshu. Edhe e ka me më thanë, pa pas pula, me bëjsh, që dënë ti mërë piklish? Mirë pra gjysh, se i të mu dhimët. Këtë ide, pa alërgëj, po do t'a zëvencaj. Me që shpinës për madhuran, ta shëmblej një shpinë Stambol. Stambol? Stambol? Po, Stambol. Që të me bëti Stambol dhe timi? Qa? Qa? Qa du me do? Qa në Stambol ti? Ti zdi në Shqipnirë, anglisht flet me gjesht, dhe me nga folë dhe tërqisht. On zdi tërqisht? Qa du në Timotej bërjër? Në gjesë, ka me thanë. Gjuna ajden, ndark, i gje gjelar, e së herë që t'vi në Shqipni, t'parin do t'takaj. Oh, bo, që në të mesa, pa, në gjuni ngusht. Dakor, tamam, tamam. Gjysh, ale ti na flit këtë tërqisht? E jem e tamam i thona na, këtë fjallë na kanë vjela ta. Në thona marshala e vala, si ata. Edhe ti di këtë tërqisht. Mus pa më interesen fra gjuha. Unë bana që bana, dhuratat si murat ana. Pa të dhuratat rrit, të holla për pjet. O ti që është me shnepi. O ti të pas baba dhe nona, se gjyshin e mori ona. Hadi, gyllë gyllë të te. E sop, mbane dhe dele. Jo marë gjysh, nuk ashtë as dele, as gomarë. Po më lidhe mend, se nuk qajun ty si ata në parlament. Zim Kruja. E nejda Kruja. Ju falenderit, mjestri i malë, me mesen. Ta marmane se në gene ka familja ty në qysh për rrasën e lej. Atëherë, 1800, thoi një stërgjyshi i gëzimit, vërtet ka kënë shakarëgji, ka ba humor. Jakob vjen edhe gëzimi, kur pam, kërset edhe mesa, po djem të gëzimit po. E kështu me ra, në Shkodër më zari për tjetë shumë. Në Shkodër në tarë Shqipnina shkoj mirë me njëri tjetërin. Duh në fartë, sidomos vlezdit, vlezdit që punojnë bashkë, jetojnë bashkë, knojnë bashkë. Nga lezha i tërë në sonde, ka nërë dy mjeshtra, rapsot të kongës, rapsodike, me qifteli, Pjetër Leshi, Nu Leshi, Lezit nga lezha. Ja, sa të bukur janë, ta më sa të kese, njerën me mostak, tjetëri pa mostak, njerën me frukë barë, tjetëri frukë jeshin, ka lukë të kote fundit.
Marshala, marshala. Mirë se keni ardhë. Mirë se keni ardhë. Te dhe shi du dhe shi vëzën. Se po qesh. Se po qesh. Se po s'me qesh. Dy vlazën janë kanë marrë tri qiftelia. Po si marrë keni mundësi me marrë tri qiftelia ku kanë dy vetë. Se ka shkoj e kuna meti. Qime ne edhe deputeti, vloj treti. Pse, a i kur nuk shkoj, por tu jetoj, sande me ne, e do t'vi me i herë me mujtë mirë shushnu dhe t'këndojnë. Eduard Docaj, ajde zemra jeme. Kjo është atentat, kjo është atentat, thot. I kena bo sërbri. Ne nuk kena harru se kena marrë që të gjime veti, se kënon me leje deputeti, edhe kje është lezeti. Tërë lezeti e pas ka tonë forse se kënon ka deputeti, bo me kene lezet kishtë e këtu tonë parlamenti. Kur noni, mirë se kini ardhë. Poshë i foshë në bordhë. Kam lumturi, presim me boshtetin, as pa boselam, jo me ta që trepi, e të marim për kam. Njerin t'i dishta, e pas ta i gjati, ne na thashin bishta, si u shkojnë për shtati, kur vin për atime, duke shpirt njeriu, sa hipin karike. Qinje, tritak na i fiku Fala s'to spitali, po prap mori lek Lam lev dek për zjalli, ne daq mos i jep Mylli kazinat, veta ti na hap Avioni me drop, u kap me divjak Kapin fukaran, dhe me popan shtet Me këto pushtetar Shka makin Nga ka dal mistria Si arn me fishek Denoj në stalar Sko petaj që vret Bash me tu dri zemra I nuk u mertur Prishku sta mermenja Nga ka bo kabul
partite ban deputet Shkolla lartha shefi elit pasha besen Kisha dit për veti, kisha mar dhe të mesmen Paska ma ngusht Se me t'pri budala Zonja e zotrin, do doja ishë me që këtë natë për cjallim gjithë lumëturi, dashurit Ftojmë një këngëtare që ne gjithë e donë, alë pse nuk ka shkodrane Ajo thot rov dashuria, ne themi rov të randa Livohova Se është pesh pjesë e gzimeve tona familjare Shumë simpatike si gjithmonë Faleminderit, mi mbrëma të gjithve, gëzuar festat Syni se kam zanë mara Kur kalon ti rrugës time dhe më përshëndet Mi faljetës ka gjëgëzime je dashnija vet Mi marak, marak u ishkret Nuk ma len zemrën e qet Nga shurin që kam për ty Nuk e ndroj për këta dësy Ky marak, marak u ishkret Zemrën e qet Da shurin Që kam për ty Ka shtrejnë Sa këta dy sy Shpirtin qohet pesh Kuj marak, marak u ishkret Nuk malen zemrën e qet Dashurin që kam për ty Nuk e ndroj për këta dy sy Kuj marak, marak u ishkret Nuk malen zemrën e qet Dashurin që kam për ty Nuk malen zemrën e gjet Ka shurin që kam për ty Ka shkrej sa këta dy sy Faleminderit, faleminderit më gëzuar, faleminderit E di si ka nëvë Ata dit po qëlleroj e Shqipnia Në atë moment u formuve banda E cila kishte hu prej luftet e shkreta Banda kishte gjithë far instrumentizash Me gjithë far tipash Ton tromba, klaneta, saksa, trombona Ton ishi njërës normal Me shtet mirë ishin se banda frimore ma Vetëm e i bastubit mal I bombardonit ishte Gjoka i ho, i do, e oj me do faset futur në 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 këshu. Ke e ti maru me tëna, kishtë e veglën matë mave, bastubin ma, edhe i ho, i do, e myti, ma i malë bastubin së saj. E të jesë rrugës, papapapam, papum, papam, papapapam, papam, paprikëzimit që po cilërojë Shqipnia, njerëzit kishtë ndalë tanë për zjerën në balkona, edhe pyshtë njëri tjetin, o lajde!
hemë i Qile. Që ka nome që këtonë këtë gazmen, tonë këmë bënd, adin gjanë, këmë muzikë. Oho, po qëllirër Shqipnia me Qile, po qëllirër Shqipnia. Pra ne i përbinë të vejgle vepa. Ho, shajt i shtanu, i shava po qëllirër për në men, për hatët një ti. Këtë në të vejgle dhe mollë, me bus të frëme, e të shpu me kretë.